Mirë shikues, ndërruar do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të flasim në fakt për situatën pandemike, kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, zotin Tritan Sheu. Zoti Sheu, ju përshëndes, faleminderit që gjetët hapësirën. Përshëndetje mbrëmë. Zoti Sheu, disa fotot publikuara nga morgu i Tiranës kanë shkaktuar një debat madhë në opinionin publik, duke ngritur dhe pyetjen se kush po bën politik me të vdekurit. Ka padur gjithashtu edhe një debat tjetër sa i përket masakrës Krushës për një videokaset dhe përplasjet shumë ta në këta aspekt. Pyetja që kanë për ju është kush po bën politik me të vdekurit, dhe a mund të cilësohet si e tillë, ishte i denjë denoncimi i atyre fotove që ndoshta për një pjesë të publikut mund të kenë qenë të rënda? Jo, kush po bën politikë? Realisht problemet e mëdha të sistemit shëndetësor zgjidhen me politika shëndetësore. Pra, padyshim kërkohen menaxhim, kërkohen politika shëndetësore adekuate, veçanërisht kur kemi përballë epidemira kaq të rënda siç kjo e këtë herë. Pra, problemi dhe defektet e mëdha dhe problemet e mëdha që ka sistemi shëndetësor sot në përballje me epidemin, pasojat e cilëve realisht bien mbi qytetarët, mbi shëndetin e qytetarëve, mbi jetën e qytetarëve, nuk lidhen me probleme teknike, nuk lidhen me mjekët, absolutisht, asë me personelin, të cilët po bëjnë një punë heroike, të thoja, për të përballuar të situatë vështirë, por lidhen dhe janë krejtësisht të varura dhe janë krejtësisht shkak i keq menaxhimit të kësaj situate që nga muaj i shkurt, nga kjo qeveri dhe në vazhdim. Janë pasoj e venturizmave të kësaja, janë pasoj e përdorimit të kësaj periude thjesht për propagandë dhe për terrorizuar njerëzit në momentet caktuara nga kjo qeveri, nga ai kryeminist i cili disa muaj më parë fliste për mijëra të vdekur, për male me arkivole, për varre pa emra dhe pasen zhida tankset në përrrugë. Pra, unë mendoj se e ati du të kërkuar shkaku i këti problemi. Absolutisht, unë për veten time dhe të gjithë ne falenderojmë gremlart rolin e personelit shënësor. Por ama një personel shënësor nuk mund të jetë eficient në produktin i sa dojtë devoqën të jetë, kur politikat e përgjithën menëgjuse, kur strategia, kur impenjimi shëtëror, është shumë largë standarde që duhet, për mësën absolutisht dhe shpesher të kundet në asaj që duhet bërë. Pra, kjo është qështja. Dhe këtu duhet parë roli politikës dhe ajo që pëndohë sot pikrisht kështë menëgjimi thellë i kësa epidemie nga kjo qeveri, e cila e ka dhe në të pasoja ka që të rënda për njerëzit e cila ka shtuar një infekcion të përhapur në përmasa gjigande në Shqipëri, shtuar në asfiksimin e spitaleve si pasoj mbi nga kësët të tyre dhe si pasoj e mos lejimit të përhata të shfryzimit të kapacitetet spitalore të Shqipërisë, ka quar në mbigarkesën dhe në asfiksimin e strukturat e tira shëndesore të Shqipërisë, duke kryuar që një dëmë të matë shëndetit të njerëzve dhe këtu të parë. Qeveria pretendon se ka apur një pavion të ri në spitalin COVID-3 dhe se ka gati spitalin COVID-4. Si që ndronë e vërteta kapaciteteve në këtë aspekt? Duhet të them diçka për para kësaj. Në qofë se dikush sot që kryetari partisë Basha, kur denonsoj problemet të ndaja, kur denonsoj ato elementet si të terrorisht fshenjë të vërtetën, bën politiku, thunë nuk shë vërtet. Zoti Basha kërkoj që në sekundën e parë më dërhyrën e prokurorisë. Kërkoj vërtetimin e fakteve provojnë nga prokuroria. Kërkoj sekuestrimin e dokumentacionit nga prokuroria. Jo, nuk është politikë. Zoti Basha nuk bëri retorikë. Jo, Zoti Basha tha se Rama po bën politik duke fshehur numrat dhe njëta përgjigje erdhi nga qeveria që... Zoti Basha kërkoj prokurorin. Dhe në momentin që është prokuroria, që kërkon prokurorin, absolutisht, kërkon verifikimin e saj, kërkon bitivizimin e elementve dhe pasaj ndëshkimin e fajtorëve. Kjo nuk është politik. Kjo është të vëzhgishtim i problemet e mëdhaja. Të vëzhgishtim se po nuk u regishtim. Pa të shimë, nuk mundi zgjidhësh probleme dhe ndaje së temi shenëson. Dhe Zoti Rama, kryeministri i vendit, nuk tha asgjë në atë që bëri. A i vetëm kërkoj të kryoj një armisi në thonjës artificiale njës opozitës dhe personelit mjekësor, që absolutit të regoj që a i nuk mund të përbaloj akuzat të rast, dhe kërkoj të vendosin neve në përbal personelit mjekësor, që s'ka si gjithje me të gjë, që s'ka si gjithë vërtetën të gjë, për kundërzi, ne kemi shpërë dhe kemi mbrojtur personelit mjekësor, edhe kur Rama e ka atakuar e ka burgosur, e ka pushtruar,
e ka humiluar, ne kemi kërkuar pikërisht mbrojtjen e personelit shënësor me mjetet mbrojtjes të tij. Kemi kërkuar involvimin totalisht e gjithë personelit shënësor shqiptar në këtë përballje. Kemi kërkuar rritjen e pagave të personelit shënësor. Kemi kërkuar absolutisht krijimin e konditave teknike, materiale për personelin shënësor për dalë me sukses nga kjo përballje. Realisht nuk janë zinë vërtet, nga nga tjetër, dhe ministri, në mënyrë indirekte, i bëri presione prokurisë. I tha, po duhe shko, dhe e toj, tha, prokurisë. Duke absolutisht, duke i bërë një presion në të mënyrë, dhe duke kërkuar të intimidoj prokurinë në rolin e saj, dhe në punën e saj, dhe në involvimin e saj, ashtu si e kërkoj, kryetari Partisë Demokratike, që duhet të bërë, sepse... Prisnit të ketë reagim në këtë drejtim, zotë Sheu? Nga anë e prokuroris? Unë shpresoj që të ketë. Unë shpresoj që prokuroria mos bjeri prej e intimidime dhe kryeministrit. Unë shpresoj që prokuroria mos bjeri prej apatisë dhe i gjumit. Unë shpresoj që prokuroria të bëjë rolin e saj. Që fatkesisht nuk e kemi parë që të mund të bëjë të rol. Unë shpresoj që luhet me shëndetin e njerëzve, me jetën e njerëzve, të jetë gjallë aktive dhe të bëjë rolin e saj. Ka që kërkojë kryetari opozitës shqiptare? Nuk kërkoj që tjetër, nuk bërë asë i presion, asë i organizë, asë i institucion, asë i prokurim për kundë, kërkoj i vërbim e prokurorisë. Ndryshë nga kryeministri, që kërkoj të bëjë një presion dhe të intimidoj prokurim në këtë proces, duke të në podoj letë vitë, të investikoj, që në plitë një kryeministri një vëndë në punë plasit shukur. Zotë Sheu, si bëhet përcaktimi nëse një pacient ka ndruar ose jo jetë nga COVID-19? A ka një protokoll të caktuar që përcakton, do më thënë, në detaje, mënyrën e vlerësimit? Qo, këtu ka një problem të madhe, këtu ka një, ka përdoren metodikat të cilat e realisht, direkt apo indirekt të qojnë në ullin e statistikave për humbit e jetës nga COVID-19. Me kërkesat që kanë dhe me ato probleme që shtojnë. Po të marrë diçka. Për shembull, një smur shtrohet në spitalin, në një spital COVID. Shtrohet me urgjencë, nuk e ka bërë tamponin, sepse ju e dini që të bërë për tamponin, që jo disa e vërtet, do më është ditë të tëra, dhe pasaj duhet në ditë tjera për të marrë përgjigjen. Shtrohet pa në të mënyrë atje, fatkesisht, unë betë jetën një një kote shkurëtër, që ishë ndodhë, nuk ka për tamponin dhe në të rrasë më klasifikohet humbja nga COVID-i. Por këmë vjen shkaqet e tjera të përgjishme, për shumë pneumoni intersticiale, pneumoni infekcioze, trombemboli, apo elementë të tjera që janë pasoja e COVID-i, që vinë nga COVID-i, që li realisht nuk është një, nuk është të merjetën vetë me emrin e ti, po të merjetën me ndërlikimet që kryonë. Dhe pra në këtë mënyrë, ikin një numërit i të rastesh, të cilët kanë ikur, kanë humbur jetën nga COVID-i, por nuk identifikohen si COVID. Ose marim një gjë tjetër. Vjen një smurti, ndihën e dim se, për të dalë pozitiviteti i tamponit, duhen disa ditë, duhet të kene filluar simptomat. Dhe këj pozitivitet, në bazë ditës e 7, deri në vitë ditën e 20, në graduale, fillon të negativizohet. Në këto periudi, smurti rëndohet, shtrohet, mjekohet në spital COVID, si edhe i pari, mjekohet në spital COVID, egzaminimet laboratorike dhe imazheria përputhen me COVID-in, por tamponit e negativ, se së ka filluar negativizimi tamponit, se infekcioni ka zbritur poshtë. Dhe ky pra, i cili mund të humbi jetën në këtë fazë, për komplikacionet e COVID-in, si që janë pneumonit, si që janë tromembolit, si që janë element tjerë që mund të kryojnë e COVID-in, prapë nuk klasifikohet si smurë me COVID në humbjen e jetës të ti, po lijet si një mi diagnoz tjetër duke mëse futën në statistikat e COVID. Me gjithë se kjo është trajtuar në spital COVID, e thashin tjetër, ka marrë terapin për COVID, egzaminimet laboratorike dhe mazhërike të tregojnë të gjë, por vetëm se nuk është bërë tamponin. Ose një smurë tjetër në ambulatorisht, ju e dini një shërbim ambulator, mjeku i familjes, nuk mund vëri diagnozën e humbjes jetës nga COVID, në qofë se nuk ka tamponin pozitiv. Dhe ju e dini e thekse, prapë, sa e vështirë është të bësh tamponin. Ju e dini sa dhe duan mbas dali për jetë tamponit. Në këtë periudis mund të këmëhoj jetën. Dhe imi këtë familjes, vë një diagnoz tjetër. Një pasoj të COVID-it, dhe jo COVID-in vetë, duke urru shumë njërë drastike, statistikat e humbjes jetës nga COVID-it.
Dhe kjo ndodhe para se të tjera të tilla. Pra, është ndërtuar gjithë mekanizmi në mënyrë të tillë, që realisht të mos pasqyrojë numrin real të atyre pacientëve, cilët fatkesisht nuk përballojnë dot këtë agresion viral dhe humbin jetën si pasojë komplikacioneve të tij, se padyshim jetën smuri dhe humbi si pasojë komplikacioneve nga agresioni viral. Jo nga virusi vetë në tërsinë e tij, se nuk ka. Zotë Sheu, ndërkohë, Kryeministri ka publikuar pamje në rrjetet sociale nga shëndetësia përpara qeverisjes së tij, që do të thotë nën qeverisjen e Partisë Demokratike, duke sfiduar, ndoshta dhe duke thënë se investimet janë si nata me ditën. Sa i përket 8 viteve të qeverisjes së PD-s, mendoni se ai sistem shëndetësor ishte më i përgatitur se ky aktual dhe nëse po, në çfarë aspektesh? Pyetje një qikë me ministrin, ku ka ardhë në pushtet dje, par dje, se po të që ardhë dje ose par dje, ja dhe para 6 muajsh, kështë të drejtë krasoshte me qeverinë më pashme. Po këj kryeministër kam pushtet 2 mandate, 10, dhe që mandatin e parë erdi me premtimet nga më të mdajet për shëndesin, shëndesi falës dhe të shkërqyër, të niveleve europiane. Sot jemi shumë herë më keqë se që jemi që në 2013-ën. Sepse gjithë investimet e mdhaje në sistemin shëndetësor, qoftë në Tiranë, qoftë në Durrës, qoftë në Shkodër, qoftë në qytetet të tjera të Shqipërisë, apo në institucionet të tjera, qoftë në pajisje të mdhaja, për edhe për atë sa ndërnumi Shefjet Ndroqi, edhe për që sotën, janë bërë para 2013-ës. Pra, e para një kryeministër haron që ka 8 vjetë që është në qeveri, dhe erdi me premtimet e mdhaje, nuk jo vetëm që nuk realizoj, por keqësoj gjendjen. Së dyti, po të shikosh statistika dhe shifat e investimit në ndaja, me gjithë se kanë kaluar 8 vjetë që është kjo qeveri, fatkesisht, unë dhe ishe i knaqër kjo sistemi shëndetësor do zhvillohi gradualisht apo në galopante, janë në ndaja në atë periudë, në atë periudën e para 2013-ës. Pra, nuk mundet, kjo është një lojë si kone Enver Hoxhës, se në drejtën, kur t'i gjoja në vitet 80 që ne krasoshim me vitin 36, 37, 38, kone Zogut. Nuk mundet tjetër, nuk ka. Seriozitet, çdo qeveri krasohet me premtimet që ka bërë në fillim të mandatit saj. Çdo qeveri, aty krasohet me atë vitet. Nuk mund të matet sot me atë që bërë para 8 vjetësh, me një qeveri që ka qenë para 8 vjetësh. Nuk ka sens, nuk ka asgjë. Kryeministri deri sot e flet për zgjedhjet e reja sikur ai është në opozitë dhe sikur të kërkon për herë të parë të vinë qeverisje. Ndodh kështu. Kjo bën pse ndodh kjo? Kjo ka një arsye pse ndodh kjo. Sepse rështatit i ka zero, i ka katastrofale, dhe kërkon të fshihet mbas demagogjisë. Dhe kjo tërë është demagogji e përtejt kjo gjë. Unë kërkoj që kryeministri të balafaqohet me premtimet e ti, qoftë 2013-ës, qoftë 2017-ës. Mund t'ja kujtojmë edhe para 2013-ës, po prapë nuk delmirë për këtë kryeministër, situata për shpesh sistemi shënësor të ti vëndet, si da përpesuar, vetëm në i pikë kryeministri mund të mburet, vetëm në i pikë. Mund të mure dhe thotë po, e kam rritur shumë, e kam rritur se s'ka rikëstuar për para. Për pëtë. Pa të shimë, i ka rritur, i ka kryuar, i shpiku. Por jo për të mine qëtarve, jo për zhvillim e sistemi shënësor. Por mundërësi. Por element të kesh përdorimi të fondeve, përdorimi të palishim të fondeve, nga ta që qeverisin së bashku me ata cilët realizojnë për pëtë. Do të shëjo, ka dhe 2 pika që janë miratuar së fundmi. Mendoni se ju ka dëgjuar Kryeministri në aspektin e rritjes së numrit testimeve dhe për rimbursimin e medikamenteve bazë? Qëllo? Dhe jeni të kënaqur me këto vendimet pak të nduke qënë se e keni advokuar si opozit, diçka të tjilë? Ne imi vëndi me numrit testimeve të ullët në Europë. Absolutisht, vazhën të jemi. Me një diferencë të madhe nga i para fundit. Ne vazhdojmë timi, ne kemi ngritur çështjen e testime PCR, flasë për testimet PCR të parë, si dhe janë thelpsore në diagnozën, në gjurmimin dhe në mjekimin e pacientit, dhe pasaj në verifikimin e shërimit pacientit. Këta nuk pranojnë statistikat edhe të humbjes pacientit, por nuk patën egzaminimin PCR, nga tjetë nuk bëjnë egzaminimin e PCR. Sot, Shqipëria ka nevojë, duke parë pozitivitetin shumë të lartë egzaminimin e PCR që janë, i cili shkonë, 25, 30%, dhe po të marim egzaminimet vetën publikës, ato dojnë marim që janë gratis, po ku të merim egzaminimet që bërë me para pages nga qytetarës, janë jashtë skemës, jashtë metodikës, mund shkojnë edhe afër 20% që
Në kushte minimale që duhet bëjë Shqipëria, është 5.000 teste në ditë gratis PCR, si pas metodikës, nga shteti. Por të shkuar edhe në 10.000. Koste e tyre është më ullët se testet me tampon, apo jo? Jo, flasë për te, kjo janë testet me tampon. Testet PCR janë testet me tampon, këto janë dhelpsore. Pra, duhet së paku 5.000 në fillim, si fillim, për të dhe pasaj për shkuar dhe në 10.000, si është jashtë, si është në vëndet tjera. Qytari ftohet të shkoj të bëj tamponin. Qytari ftohet ndalohet në rrugë, thotë hajde për tamponin. Qytari shkon vetë me të bëj tamponin sa rreth shtatë tash, më paguar se qindark. Kjo është në këtë mënyrë identifikohen, në këtë mënyrë izolohen të smurët, në këtë mënyrë ndiqen kontaktit, në këtë mënyrë bëhet mikimi korrekt i atyre që identifikohen, sepse si mund të bësh diagnozën por nuk patë testimin? Si mund të mjekosh por nuk patë diagnozën? Korrekt si mund të mjekosh. Dhe nga tjetër pasaj, për ata që më njëtë kërkohet testimi, ku një pjesë e madhe ty nuk e kanë, sepse ti dhe shkryuar së ata Shqipëri me të numër testimesh minimale që shra që janë. Nga tjetër, pa dyshim pasaj e në të që të juve, testimet imunologike, të cilat nuk janë për diagnoz, nuk janë për gjurmim, nuk janë për izolim, po janë për debistim e për të kryuar orientim. Pra të parë gjëndjen. Pikrisht, me ato duhet mira e mira ekzaminime imunologjike, ato qytetarit bën vetë, mund t'i blej marrin vetë testet, i kanë shtëpi, bën një herë, dy herë, pesë herë, shkoni bën o nga fyti, o nga gjaku, ku të sti nevojë. Po testet e shpejta mund të jenë një mbështetje për Shqipërinë, është përfolur për 200 deri në 300 mijë të tilla. Mund të japin një panoramë më të qartë të situatës pandemike? Këtu Ministria e Shëndetësisë po bën një lojë përsëri. Ministria e Shëndetësisë nuk e ka fjalën për testet PCR të shpejta, të cilat janë domosdoshme, që bëhen për 20 minuta, që janë me tampon të shpejta. Këta e kanë fjalën për testet imunologjike. Unë nuk jam kundër testet imunologjike, kemi ne që e kemi ngritur domosdoshmërinë e testet imunologjike që në muajin prill, kur këta si dinin fare që ekzistonin, kur këta kishin bllokuar laboratoret, në mënyrë më antishkencore kishin bllokuar laboratoret, dhe nuk i lejonin të punojshin. Po, duhen të, por ama, te këto testet të shpejta i thonë ta imunologjike, që duhen, aftë të mirë anti duhen për kudo, në çdo farmaci, në çdo laborator, në shtëpi mund të ketë testet njëri ju dhe i bën vetë, nuk mund të zëmsojnë PCR-t, ato me tampon, të cilat, po jam dakord, do ishte mirë të kalonin sa më shpejt nga testet PCR-t zakonshme, më ato që duhen disa orë dalë rezultati, jo disa ditë, disa orë, në ato të shpejta, që dhe dalë për 20 minuta, që do bëjnë bëndet e zhvilluarë, si shpoj për Italia sot, Greqia, për bënë sot të gjë, Gjermania, po se po. Kjo do ishte sukses. Por ama, të thua që të fshiesh mas testeve imunologjike për të hekjo testet për cërë, është një krimi për të etet, e aftën të gjë. është antishkencë, është një veprim që dëmton shëndetin e njerëzve, dëmton gjurmimin epidemiologjik, pra, absolutisht kejson dhe përkejson gjendjen. Të gjërë, të element, testet për cërë me tampon dhe imunologjike shkën pare, të dy nga këtë gjithse kusha ato ka funksionet e veta, hapsiran e vetë, dhe nuk zëmësojnë njëri tjetërin. Të dy të kuptojnë. Zotisheu, është folur gjithashtu për vaksinën, kompanit Amerikane dhe Gjermani, bashkëpunim mes BioNTech dhe Pfizer, kanë kërkuar certifikimin e kësaj vaksinën në Europë dhe në Shtetet Bashkuara. Beson se mund të ketë një të tillë brenda këtij viti? Është pak të një skenar optimist. Janë tre kompani që po ecin shumë shpejt, tre grupe me kompanish. Është Pfizer-i me BioNTech-un Gjerman, të cilët kanë dorëzuar dosjet, kanë dorëzuar dosjet në FDA, dhe sot ose nesër do t'i dorëzonin edhe në EMA-n, me procedurë të përshpejtuar miratimet, dhe jeni të bindur që procedura e përshpejtimi nuk do jetë më shumë se ditë e para të vitorit, sepse realisht fajlat janë dorëzuar, janë quar prekosh. Është kompania amerikane moderna, e cila dhe ajo këto ditë po dorëzon dosjet, qoftë në FDA amerikane, qoftë dhe dega saj spajole në Europë, është edhe grupi Oxford AstraZeneca, e cila data këto ditë që janë me në një abonesë të dorëzojnë dosjet në Europë, për të vaksinat e të binur që dhe ditë e pare të ditori, do t'jen ditët kur që futin drag administration amerikanë, do t'kenë mirat të certifikuar të vaksina. Beson se janë ezauruar të gjitha etapat e vaksinës? Do t'ishtë një të binur që janë ezauruar edhe suksesit të vaksinave që i manitëshëm. Është përtitarë. Është ajo që tha kryeministri britanik që para Krishtlindjeve do të filluar vaksinimin në Angli. Është ajo që tha Merkeli që në mes të dhjetorit do të filluar vaksinimin në Gjermani.
është ajo që ka thënë Mitsotakis, që ka përgatitur personin mjekësor për vaksinimin brenda 2 javëve parë të dhjetorit. Apo dhe Italia apo kështu. Po ne ku jemi? Ne jemi kërkund. Ne kemi lidhur shpresat me Covaxin, që është një organizëm i OBSH-s, i krijuar për vendet në zhvillim, për të krijuar një ekuilibrim në shpërndarjen e vaksinave ndajve për vendet në zhvillim, i cili siguron vaksinat jo për më shumë se 20% të popullsisë dhe me afat kohor deri në fund të 2021-shit. Pra ne, kjo qeveri, e cila ka firmosur me Covaxin, na ka futur në grupin e vendeve të Afrikës Qendrore, në vendet e pazhvilluara. Shqipëria është vend evropian. Shqipëria duhet kontraktonte direkt o me firmat prodhuese në mënyrë direkte, o duhet të bënte kontrata me vendet të Bashkimit Evropian për të marrë një sasi mbasi që e paguar vendeve të Bashkimit Evropian, ose që dhe mendim në tyre, ose me strukturat të tjera, si Kosova, e cila ka marrë një grant, një falio grant, kredi, nga banka botërore, të madhë, që da paguaj Kosova, dhe duke i kërkuar banka botërore të siguroj vaksinat në të njëtën tempistik dhe sasi, si dhe vendet e Bashkimit Evropian. Kurse qeveria jonë, na ka lidhur me struktura që janë për vendet pazhvilluara duke na futur në vendet në listën e vendeve të Afrikës Qendrore. Dhe kjo është padyshim një gjë që do të penalizojë shqiptarët në sasinë e vaksinës që do marrin dhe në kohën ku do marrin vaksinën. Pra ka vonesë dhe në distribuim përmes kësaj procedure? Procedura është një procedurë e ngadalë që shkon deri në fund 2021-shit dhe me sasi shumë të vogla, deri për 21 për 20% të popullsisë, jo për më shumë. Pra realisht jemi futur në një pus me cilin s'po dalim. Dhe në takimin e fundit që ne patëm me Zotin Basha me ministrin e jashtëm italian Di Maio, ne theksuam qartësisht domosdoshmërinë që Italia do ndihmojë në mënyrë që të ne të marrim një sasi vaksinash në një tempistik në vendet e Bashkimit të Evropian. Por unë do të them këtë gjë, nuk është lehtë tashmë. Se kontratat janë bërë, sasit janë përcaktuar dhe nuk është lehtë që një vend heqë nga ati 1.500.000, 2 miliona doza për dhe në Shqipërisë. Është, më duket shumë e vështirë një gjetje bashkë. Mirë, le të shpresojmë të gjejmë një zgjidhje. Zoti Sheu, unë të falenderoj edhe një herë për bisedën. Faleminderit juve, natën e mirë. Mirupafshim.